Moj drugo, unika šumirin, tim bede šumhova je me pomin trivir. Ke šum pujde, sepse pomija ja jasaj moj čvičuar për njeriju. Mërbure, ma ke lanit e tyrë shumë të randë, por besoj se ja dalë me faqet bagë, edhe pse e kam shumë vështirë me këta shokët e tu, shumë vështirë, sepse kanë marë rrugë, ku për ta që pa rrugë e kanë marë. Falni, a bëni porosi? Po, me një herë djema. Ordrani, për çka? Mua më sjell një makijatë. Mua më sjell një font. Sa e bukur qenë nga kjo vaj. Pa shikoje një. Valton, shikoje. Me të vërtet që e bukur. Më duhet ta gjej mënyrën se si t'i afro. Ta pes kamarieri. Pa i pete, pse jo? Kamarier! A ka mundësi ta di se kush është ajo vajzë që pas ka filluar të punoj këtu? Po, është vajza një të zhdukuri, punon këtu si praktikante. Kam një lutje. Por drani? Këtë nëse ka mundësi të flasme. Do t'i tenë, nuk ka problem. Jo, fa. Kur dhe Roni? Unë jam Mirë. Unë jam Bjolca. Qëka mund t'jo ndihmoj? Do të ishte e knasi India nëse në shëshërën të vëllë. Qenë të bukur. Dhe e me në paske shumë të bukur. E me lullë e me. E, është më trajme. është të bukur për përvejtë është, kuptuat? U nuk e thash me qëllim të keq. Vete me shpreja. Qera erë të kesh kujdes. Mos të përsëritet kjo. Se ndryshe do të ndohemi. Fajnde për shila. Të jam mirë njës. E ti motër, ja të shkrymë në shtepi. Nuk e nevoj të bashkë. U, ka dalë pëtrimi që i këke me. Ta pak, nuk kujta mu për mbojt. E si do të punesh tani me rrug? Ska gjë vëlla, në regull është. Prenari restoranit më tha se prej muaj të ashe me do të punej me rrug. Të prish a punu të, por do shta me prim fotë edhe në të gjej pun. Ajte shkuj në shtepi se bëhet mirë. Nuk do të heqë dorë nga kjo vojë.
Me pushtoj me bukurinë e saj, Valter.